Rrethorës 6:24 minuta të mëngjesit të së dielës, kryeqyteti kroat është goditur nga një tërmet i fuqishëm prej 5.4 ball të shkallës Richter, për të pasur me një tërmet tjetër rrethorës 7, ndërkohë që një 15-vjeçare është në gjendje të rëndë për jetën. Kryeministri kroat Andrej Plenković u ka bërë thirrje qytetarëve që të mbajnë distancën nga njëri tjetri, derisa vendi po përballet me përpjekjet për të penguar për hapjen e koronavirusit. Siç raportojnë mediat kroate, epiqendra e tërmetit ishte 16 kilometra në veri të Zagrebit, në një thellësi prej 10 kilometrash. Dëmet janë të mëdha, ku mësohet se një pjesë e qytetit të vjetër të Zagrebit ka psuar dëmtime dhe një pjesë e katedrales së kryeqytetit kroat është shembur. Në terren kanë dalë forca të ushtrisë dhe ekipet e emergjencave civile, cilat po punojnë për të ardhur në ndihmë personave që ndodhën në rrugë, si dhe për të bërë pastrimin e terrenit. Si shkak i tërmetit, kryeqyteti kroat ka mbetur pa energji elektrike, ndërsa është urdhëruar që ekipet e specialistëve të bëjnë vlerësimin e dëmit.